Sot do vazhdojmë, si që thallë vllaj, do vazhdojmë me serinë e predikimeve nga Letra e Filipianëve. Do lexojmë tani nga fjala e shenjtë e pagabushme e Perëndis. Shkojmë me Biblat tona tek Filipianët 2 vargjet 1 deri në 4. Pra, nëse ka ndonjë ngushëllim në Krisht, ndonjë ngushëllim dashurie, ndonjë pjesëmarrje të frymës, ndonjë përdollim edhe mshuri, atëherë bëni të plot gëzimin tim, duke pasur të njëjtin mendim, të njëjtin dashuri, një unanimitet dhe një mendje të vetme. Mos bëni asgjë për rivalitet, as për lavdi të kot, por me përulësi, secili ta çmoj tjetrin më shumë se veten. Të mos shikoj secili interesin e vet, por edhe atë të tjerëve. Amen. Besoj mbani mend nga java kaluar kur vllai predikoi mbi vargjet 21 deri në 30. Thamë që vargu 21 ishte kulmi, kulminacioni I letrës. Pra, si që thot vargu 21, sepse për mua të jetuar, thot pali është Krishti dhe të vdekurit fitim. Apostoli Pali është një I krishterë par excellence, si I thonë. Një nga shembujt më të mirë të qenërit I krishterë. Dhe vetë jetë ati e dëshmoj këtë, deri në fundë. Se si fryma shenjtë e inspiroi në fakt të shkruante që jeta e tij është Krishti dhe gjithë jeta e tij në fakt ishte Krishti. Kjo ishte motoja e jetës tij dhe kjo duhet të jetë edhe motoja e jetës tonë pra. Dhe motoja e çdo të krishteri. Ndërsa vargji që do shohim sot, edhe pse janë në fillim të kapitullit të dytë, je vinë si vazhdim I vargjeve të kapitullit të fund kapitullit të parë, ku Pali pra pasi dëshmoi se si të jetuarit për të është Krishti, a I fillon të anëzis të një kishën në Filipi, se si duhet kjo e vërtet të dëshmohet një jetën e tyre. Së pari me një jetë të denjë, tha në vargu 27, një në qëndrueshmëri dhe guxim, qoftë edhe në vujtje, si një mbrojtje ndaj rreziqeve të jashtme nga bota, por edhe nga kundërshtarët, thot vargu 28. Ndërsa tema këtij predikimi që do kemi sot para vargjet 1 deri në 4, e kam titulluar Thirrja e Palit për unitet. Pra është thirrja që apostulli Pal ka për kishën në Filipi, por gjithashtu edhe për ne sot, që të jetojmë në unitet, në unanimitet, si thot edhe vargu. Kjo e gëzonte Palin. Kjo thot do më gëzoj, do më bën të gëzimin e plot, dhe do jep të ngushëllim, sidomos në ato momente në cilat e ndodhur I burgosur. Pali e dinte që qenurit të bashkuar ndaj një rreziku të jashtëm, siç folëm predikimin e kaluar, nuk mjafton. Duhet edhe një unitet edhe brenda, duke qenë të bashkuar me zemër, me mendje, edhe në marrëdhënien me njëri tjetrin. Ky ka qenë problem I hershëm për të krishterët. Madje një nga problemet më të mëdha që vet apostulli e ka adresuar në shumë prej letrave të tij. Madje gjithmonë e kanë nxitur kishat të cilave ju shkruante edhe për problema të tjera, ju shkruante të ishin në unitet të brendshëm me njëri tjetrin. Kishës në Rom, te kapitulli 12, Romakëve 12:16 thotë keni të njëjtat mendime njëri me tjetrin. Te letra para Korintasve, kapitulli 1 vargu 10 thotë tani vëllezër ju bëj thirrje në emër të Zotit tonë Jezu Krisht, të flisni që të gjithë të njëjtën gjë dhe të mos keni ndasi midis jush, por të jeni plotësisht të bashkuar, duke pasur një mendje dhe një vullnet. Gjithashtu tek Efesianët 4:3 thot, ruani unitetin e frymës. Dhe tek Kolosianët dhe tek Thesalonikasit ka të njëjtë thirrje. Pra kjo thirrje dhe kjo nxitje që Pali bën është pjesë e vazhdueshme e thirrjes së tij kudo në të gjitha kishat që ju ka shkruar, por edhe për ne sot. Në fakt kjo thirrje nuk buron nga vetë apostulli Pal. A I thjesht po e rithekson atë që thirrën që dhe lutjen që vetë Jezusi bëri një natë për para se të ekzekutohej. Dim të Gjoni 17:23 thot që të jenë, lutja ti pra, që të jenë të përsosur në unitet. Letë jetë ky predikim, letë jetë kjo thirrje, një moment reflektimi për se cilin për nesh, ndërsa analizojmë marrëdhëniet tona me njëri tjetrin. A jemi ne në unitet? A ndjen veten pjesë të një bashkësie që bashkëndan të njëjtin qëllim? Ky predikim do të jetë I ndar
në tre pika kryesore që lidhen me këtë thirrje të Paulit. Në vargun e parë apostulli Paul na jep motivet, arsyet pse ne duhet të jemi në unitet. Çfarë na shtyn ne që të jemi në unitet? Në pjesën e dytë që përkon edhe me vargun e dytë ai na tregon se çfarë duhet të bashkohemi ne, në çfarë duhet të bashkohemi, cilat janë shenjat e këtij uniteti. Në pjesën e tretë, në vargjet 3 dhe 4, do shohim se si arrihet ky unitet dhe cilat janë mjetet për të arritur dhe për të qëndruar në unitet. E gjithë kjo pjesë, po ta shikoni edhe do shohim bashkë, është shumë praktike nga ana e Paulit. Janë shumë vargje praktike. Pra nëse duam të arrim diçka, cila do qofta jo, duhet ketë një motiv që na shtyn. Do të ketë një nëzitje që në ashtyn. Dhe Pali këtu nuk po ju kërkon kishës në Filipi që duhet t'jenë të bashkuar sepse thjesht aji po ju a kërkon. Pra bëjni këtë sepse unë ju a kërkoj. Si zbatim pra të urdhërit të ti. Që një thirrje tjetë e efektshme, sa do i pushtetshëm tjetë personi që e bën thirrjen, sa do i ndëruar tjetë personi që e bën thirrjen, duhet ketë një motiv të fortë që njerëzit këtë thirrje ta jetësojnë dhe të veprojnë pastaj mbi këtë thirrje. Një motiv që shkon për te i personit që bën thirrje në këtë rast apostullit Paul. Në vargun e parë pra themi, Paul i shkruan, pra në qofë se ka ndonjë ngushëllim në Krisht, ndonjë ngushëllim dashurie, ndonjë pjesëmarrje të frymës, ndonjë përdëllim edhe mëshuri. Paul e nis qëllimisht me një thirrje në formë hipotetike, mbi diçka që ai e din fakt që është faktike. Ai po ju shkruan kishës në Filipi, atyre që ishin besimtar, dhe e dinte që ata ishin në Krishtin. Por, për t'i bërë ata të kujtojnë, për t'i bërë me kujtu në fakt, ata që ju ka ndodhur atyre në Krishtin, ai e bën thirrjen me nëse. Në formë hipotetike. Pra, po ju thot, nëse ju i thoni vetes të krishterë, që keni përjetuar ngushëllim në Krishtin, atëhere ju duhet të jetoni në unitet. Pra, unë e di, thot Pali, pra nuk është se Pali po e vend në ndryshim, por thot, unë e di, thot Pali, por për t'ju nëzitur që të reflektoni mbi çfarë do të thot të jesh në Krishtin, e thot pra në këtë formë literare, në formë hipotetike. Pali po ju thot kishës Filipi që për shkak në fakt, për shkak se ju keni përjetuar gjitha këto gjëra që thot vargu 1, për këtë shkak, po ju kërkoj të bani të plot gëzimin tim dhe të jetoni në unitet me njëri tjetrin. Dhe ai shpresonte që ky rikujtim i këtij vargu pra, shpresonte që ky rikujtim i gjërave të mbinatyrshme që kanë ndodhur në jetën e atyre në Filipi, por edhe në jetën tonë sot, shpresonte që këto rikujtime t'i shtynte ata të bënin çfarë t'i ishte mundur që të qëndronin në unitet me njëri tjetrin. Secili prej këtyre kujtimeve që ai thot, pra siç është ngushëllimi në Krishtin, apo ngushëllimi dashurie, pjesëmarrje frymës, përdëllimi dhe mëshuria, secila nga këta do ishin motive, shtys që do i motivonte ata të jetonin në unitet. Le t'i marrim me radhë. Arsyeja e parë apo motivi i parë thot Pauli është ngushëllimi në Krishtin. E kjo është një kujtesë e drejtpërdrejtë a asaj që çdo i krishter, si ata në Filipi, si ne sot kemi përjetuar kur kemi ardhur në besim. Se si barra e mëkatit na rëndonte në zemrat tona dhe se si Krishti na forcoi e na ngushëlloi duke marrë barrën e mëkatit tonë, atë që ne nuk e mbanim dot. Fjala ngushëllim është e njëjtë që vetë Jezusi, e njëjta fjalë në greqisht që i vetë Jezusi përdor kur thotë do ju sjell, kur premtoi ardhin e frymës, pra ngushëlluesit ose përforcuesit ton, atij që do ishte me ne. Në motivin e dytë të tij, pra në ndonjë ngushëllim dashuri, ai na kujton, ai po ju kujton atyre në Filipi, por dhe neve sot, na kujton dashurinë që Perëndia ka për ne, se si ai na deshi pa kushte, duke dhënë vetë birin e ti. Edhe pse ne ishim katar, a i dha jetën e ti për ne. A nuk është kjo ajo që na ngushëlloi kur kishim nevojë më shumë? A nuk është kjo që na ngushëllon e na forcon edhe sot
kur jemi të dobët? A nuk mjafton edhe ky motiv që ti bindesh atij, që ti bindesh lutjes dhe thirrjes që Krishti kishte në fakt që të jetojmë në unitet? Pali vazhdon gjithashtu thot, pjesëmarrja frymës është një tjetër shtys, është një tjetër motiv. Pjesëmarrja frymës na kujton gjithashtu atë që edhe Pali u ka shkruar edhe Korintasve, te 1 Korintasve 12:13, se thot, sepse të gjithë ne jemi pakëzuar me një frymë të vetëm, në të njëjtin trup, qofshin hebrejt apo grekët, qofshin sklevrit atë liruarit, dhe të gjithë e kemi, jemi ujitur në të njëjtin frymë. Bashkësia që kemi në frymën e shenjtë, është realiteti i gjithë jetës tonë si të krishterë. Dhe këtu nuk po flasë për një bashkim të kushtëzuar nga shkaqet jashtme. Pra, kjo bashkim me frymën e shenjtë nuk është i kushtëzuar nga shkaqet jashtme. Apo nga sjellja jonë, apo nga veprat tona që na mbajnë apo jo në këtë bashkim me frymën. Por është një pjesëmarrje e brendshme që ka filluar që në momentin kur fryma e shenjtë na ka rilindur ne, na ka dhënë një zemër të re, e cila do të jetë një përbashkësi me frymën dhe vetë fryma që do na mbajë në këtë përbashkësi me të. Fryma jo vetëm që na bashkon ne me Perëndin, por ajo na bashkon ne me njëri tjetrin, sepse është e njëjta frymë, thot fjala e Zotit. Jemi pagëzuar në një frymë dhe jemi ujitur në të njëjtën frymë. Motivi katërt, tu thot përdëllimi dhe dëmshuria. Përdëllimi ose në disa përkthime tjera mund përkthehet pra mallëngjimi. Mallëngjimi që na vjen nga vetë Krishti në shpëtimin tonë, edhe Pali këtu po ju kujton atyre, atë që ka ndodhur në zemrën e tyre, në jetën e tyre. Se si mundet, edhe i thot, pra, se si mundet një zemër që e ka përjetuar këtë ndjenjë të fort mallëngjimi dhe dëmshurie nga ana e Krishtit, të mos jetë e gatshme ta transmetojë të tjerët, të mos jetë e gatshme të jetojë në unitet. Kujtohet mallëngjimi dhe dëmshuri që përjetove në Krishtin. Kujto si ishe para kësaj, si një dele e humbur që endeshe dhe nuk gjeje prehje askund. Mos harro, ji mirë njohës për atë që Perëndia ka bënë për ty. Dhe këtë po mundohet bëj Pali për gjatë i vargu. Pali po i rikujton atyre në Filipi, edhe neve sot, atë që Perëndia ka bënë për ne. A ka nevoj për motive dhe shtys më të madhe se sa kaq për t'ju bindur Jezu Krishtit, për t'ju bindur lutjes ti që ne të jemi në unitet. Vlezër e motra, për hirt mirë njohjes që duhet kemi për Krishtin dhe asaj që i ka bënë për ne, duhet të ndërojmë vetë Krishtin, por të ndërojmë edhe thirrjen e ti për të qenë në unitet. E thash që në fillim që këtu Pali nuk po i thërret në mënyrë kërcenuese apo detyruese për të qenë të bashkuar, por i thërret që ky unitet të jetë si një përgjigje e natyrshme, plot dashuri, ndaj gjithë dashurisë dhe mirësis që Perëndia ka bënë ndaj nesh. Thirrja ti është një thirrje dashamirëse, është një thirrje përbashkuese. Prandaj ju lutem, që para se ti hidhemi në i herë një tjetët në fytë, për në një gjatë që mund të ndodhe dhe me drejt mund të bëjmë gabim, letë kujtojmë dashurin dhe dëmshurin që Perëndia të regojnë ndaj nesh. Dhe si shenjë mirënjohje për këtë, të jemi më të bashkuar me njëri tjetrin. Në pjesën e dytë, thamë do shohim cilat janë to shenja dalluese të unitetit, pra të bashkuar, pra pasi Pali na jep motivet pse duhet të jemi, pra në qëse ju i thoni vetës, pra që kemi përjetuar ato që folëm me lartë, atëherë, thot vargu 2, e bëni të plot gëzimin tim, duke pasur të njëjtin mendim, të njëjtën dashuri, një unanimitet dhe një mendje të vetme. Në këtë varg tani Pali po ju flet atyre, pra po ju thot antarëve të kishës në Filipi, por edhe ne sot, se si ta dallojmë, pra cilat janë shenjat dalluese të uniteti, pra të bashkuar mbi çfarë? Spari, të bashkuar mbi atë që mendojmë,
thot vargu. Mbi të njëjtin mendim. Këtë e ka thënë edhe tek 2 Korintasit 13:19 ku thot jini të një mendjeje. Unitet në mendim, të mendosh një lloj. Këtu nuk po thot të mendojmë gjitha gjërat një lloj për çdo gjë për sa i përket jetës, por për sa i përket pjesës besimit, por në mënyrë të veçantë për të pasur të njëjtin botë kuptim, në të njëjtën mënyrë se si të kemi të njëjtin mendim se si ne e shohim botën, se si shohim gjërat përreth nesh. Ky mendim duhet të jetë i bazuar, ky mendim i njëjtë duhet të jetë i bazuar tek e vërteta, jo tek emocionet apo përjetimet tona. Pasi emocionet dhe përjetimet tona mund të jenë të ndryshme, mund të jenë të paqëndrueshme, nuk mund të ketë unitet mbi to. Duhet kemi të njëjtin mendim, për shembull mbi Biblën, të njëjtin mendim mbi Krishtin, të njëjtin mendim mbi shpëtimin tonë. Pra duhet kemi të njëjtin doktrinë mbi gjërat thelbësore që mund të jemi në unitet. Nuk mund të jemi në unitet kur nuk mendojmë një lloj mbi veprën shlyese të Krishtit, për shembull. Që ajo është e mjaftueshme për shpëtimin tonë. Ose ne kemi nevojë pra t'i shtojmë diçka nga vjetja jonë për të shpëtuar. Këto janë dy mendime të ndryshme dhe nuk mund të ketë unitet për hir të unitetit. Ka një të vërtetë. Vepra e Krishtit, shlyese e Krishtit është e mjaftueshme. Nuk ka nevojë që ne t'i shtojmë diçka asaj. Ka vetëm unitet mbi të vërtetën. Ky unitet mendim arrihet duke e ushqyer mendjen tonë nga i njëjti burim. Nga fjala e Perëndis. E kemi dëgjuar shprehjen, ne jemi çfarë ham. E njëjta gjë mund të përdoret për mendjet tona. Ne mendojmë atë që ne e ushqejmë mendjen tonë, me atë që e ushqejmë. Ne kemi hirin e madh, vëllezër moda, kemi hirin e madh të kemi si ushqim të shpirtave tanë. Fjallën e gjallë përëndis, jo filozofit e kotat botës, po fjallën e gjallë përëndis. Se dyti, e të njëjtë së rëndësi është uniteti duke pasur njëjtë në dashuri. Romakve 12:10 thot, duani njëri tjetërin me dashuri vlazërore. Vini re se këtu thot të pasurit të njëjtë në dashuri, jo të duash gjëra të njëjta. Njëjtën dashuri. Cila është kjo dashuri që duhet na përbashkoj? E çfarë mund të jetë tjetër përveç se dashuria që Perëndia ka derdhur në zemrat tona? Duhet të jetë po ajo dashuri që shfaqet në ne ndaj të tjerëve, dhe kjo dashuri është përbashkuese ndërmjet të krishterëve, është dashuri ndryshe nga ajo e botës. Së treti, duke pasur, thot, një unanimitet. Ta një fjala unanimitet këtu është në greqisht, unë nuk di shumë me shqiptu mirë, po simpsikos, mos ga bëj, do të thot pra sim, përdoret nga fjala sim, që do të thot e njajt, dhe psikos që do të thot shpirt, ose njëri u brendshëm. Pra, duke pasur një shpirt të ngjashëm me një tjetën, ose i themi, që t'jemi pra, ne kemi atë shprejnë që themi si shpirt rabinjak, me e përkëthu disi. Nuk është se shkon ndoshta plotësisht, por është themi të njëjtën gjë, pra. Unanimitet. Pra thirrja palit tuaj është të jemi në harmoni të plot, ose një fjalë tjetër, pra në harmoni të plot me njëri tjetrin. Siç janë harmoni të plot, për shembull, një simfoni, për shembull, si vegla të ndryshme janë të bashkuara për bëjnë një simfoni dhe një harmoni të plot dhe del ajo muzika e bukur që na pëlqen. Në së katërti, thot duke pasur një mendje të vetme, që do të thot të pasurit të një qëllimit vetëm. Cili është qëllimit krishterit? Kemi thënë, pyetja kryesore e parë, lavdia e Perëndis. 1 Korintasve 10:31 thot, pra nëse hani, nëse pini, nëse bëni ndonjë gjë tjetër, të gjitha t'i bëni për lavdinë e Perëndis. Që t'jemi në unitet, duhet t'jemi të unifikuar edhe në qëllim. Kemi të njëjtë qëllime fundore. Qëllimi është i njëjtë. Të avancojmë mbretërinë e Perëndis, sepse kjo i jep lavdi Perëndis më së shumti. Ajo është thirrja jonë më e madhe. Të avancojmë mbretërinë e Perëndis. E si arrim këtë? Duke ndarë ungjillin. Sërish, si që shikoni, e gjitha sillet rreth ungjillit.
E kapitulli 1, vargu 27, thot, me një shpirt për besimin e ungjillit. Pra, uniteti që e gëzon Palin, dhe që ai ju bën thirrje kishës në Filipi, edhe ne sot, është që të kemi një unitet, që ka si qëllim kryesor ungjillin e Jezu Krisht. Edhe pse ishte në burg Pali, e kemi predikuar para dy predikimesh. Gëzimi i tij thamë ishte Krishti. Shpallja e tij. Tani ai po ju thotë që nëse doni të ma bani të plot gëzimin tim, dua që të jeni të bashkuar në ungjillin. Të keni të gjithë në mendje këtë qëllim. Sepse ai e dinte vëllezër mota se duke qenë bashkuar me këtë qëllim, do të bante të parëndësishme çdo ndasi tjetër që mund të lindte në kish. Sepse në qofë se je i harmonizuar, i sinkronizuar në ungjillin, dhe je i përbashkuar në unitet plot në këtë qëllim, e ke më të lehtë të shërbesh tjerëve, e ke më të lehtë të falësh, e ke më të lehtë të kesh marrëdhënie të mira me njëri tjetrin. Kur halli më i madh joni të jetë mbretëria e Perëndis, ungjilli i Krishtit, çdo ndasi tjetër zbehet, sfumohet, kalon në rend dytë. Dhe çdo gjë që mund të ndodh nuk e bën më të madhe se ç'është. Në pjesën e tretë, në vargjet 34 do shohim tani të jetuarit në unitet. Si dëshmohet pra ky unitet në marrëdhëniet tona? Cilat janë mjetet që mund të përdorim praktikisht tani për të arritur dhe për të qëndruar, pra për të arritur unitetin dhe për të qëndruar në unitet? Në fillim pam se pse duhet të jemi në unitet, pra cilat ishin motivet, shtysat që na nxisin. Motivusi ynë ishte ajo që Perëndia ka bën me përmbledh. Po bën dhe do të bëjë në jetën tonë. Pastaj pam se cilat janë shenjat dalluese të këtij uniteti, pra pam që vizioni që Pali kishte për unitetin përfshinte mendjen, emocionet, vullnetin, qëllimin e përbashkët. Tani do të shohim se si të arrijmë praktikisht në jetën tonë përditshme këtë unitet. Cilat janë mjetet praktike që na ndihmojnë të jemi në unitet? Lexoj vargu 3, 4. Mos bëni asgjë për rivalitet, as për lavdit kot. Disa përkthime këtë lavdit kot e kanë mendje mallësi. Por me përulësi, secili ta çmoi tjetrin më shumë se veten. Mos shikoj secili për interesin e vet, por edhe atë të tjerëve. Në të dy këto vargje Apostoli Paul thot gjëra që duhet t'i bëjmë dhe gjëra që s'duhet t'i bëjmë. Është një formë manuali që Pauli tani po na tregon, i përqendruar. Thot mos bëni asgjë për rivalitet. Mos bëni asgjë që ka një qëllim, pra rivaliteti i madh kërkon krijon përçarje. Pijen kundërshtim të plot me unitetin. As mos bëni asgjë për egoizëm. Kur gjërat bëhen për rivalitet, ka gjithmonë tendenca krahasimore jo të shëndetshme për të krishterët. Unë bëna këtë, ti bëna atë, unë arrita këtë, ti arrite këtë. Përulësia, thot Pali, është mjeti më i mirë që na ndihmon të kemi unitet me të tjerët. Kjo sepse spari një njeri për ulur, gjithmonë spari e kërkon problemin tek vetja dhe jo direkt të tjerët. Nuk i hidhet direkt tjerëve. Apo të kërëthanët. Dhe s'dyti, aje është i aftë, që ta është i gatshëm, që ta pranoj qërtimin. Nuk është konfliktual si përsan. Një karakteristik tjetër e përullësis është edhe fakti që një njëri i përullur ka mendime më të ullëta për vetën se që kanë të tjerët për të. Kjo ja bënë më të letë unitetin me njëri tjetërin. Por gjithashtu ai shikon të tjerët më mirë se veten. Me vetdije të plotë. Duke çmuar më shumë të tjerët se veten, mund të jetojmë, mund të rrim në unitet me njëri tjetrin. Përulësia është cilësi dalluese për të krishterin, është shenja dalluese për çdo të krishter. Kjo pasi vetë Krishti është shembulli më i madh i përulësisë. Kjo pasi siç do e shohim në predikimin e radhës në fakt. Thon vargjet pas këtyre katër vargjeve, ai la qiellin e përuli veten më shumë se askush tjetër, më shumë se ç'mund ta imagjinojmë dhe mori trajt shërbëtori duke u bën njerëz të fjalës Zotit.
E kundërta për ulësisë është krenaria. Një njeri krenar gjithmonë do jetë mendje mall. Do kërkoj lavdit kota në gjëra që s'kanë rëndësi fare. Kërkon të marrë lavdin për vete, pra dhe është lavdi e kotë. Uniteti krishterë është një grup njerëzish që bashkarisht, kjo është uniteti krishterë, që një grup njerëz që bashkarisht i përulen dhe i japin lavdi kuj, vetëm Perëndis. Pra ndaj është e pa mundur që të ketë unitet me krenarin. Pasi si që thamë, krenarit do një lavdi të kotë për vete. Ndërkohë që uniteti krishterë është kur gjithë bashku i përulen dhe japin lavdi vetëm Perëndis. Pali gjithashtu ishte shembulli më i mirë i një të krishterit përulur. Te 1 Korintasve 10:33 thotë, sikurse edhe unë vetë përpiqem të pëlqej të gjithëve në çdo gjë, nuk kërkoj përfitimin tim, por të shumëve që shpëtohen. Pengesa më e madhe e të jetuarit në unitet me të tjerët është mungesa për ulësisë, vëllezër motra. Problemi më i madh është kur ti e don veten aq shumë sa nuk ka vend për dash të tjerët. As për të menu për të tjerët. Jetojmë në një bot ku egoizmi dhe interesi personal është aq i madh sa thirrjet që Pali bën pastaj në vargun 4, që mos shikoj secili për interesin e vet, por edhe të tjerëve. E bën absurde. E bën duket e paimagjinueshme. Madje bota e quan të dëmshme këtë mentalitet. Pra ti po thua që unë s'duhet shoh vetëm interesin tëm? Duhet shikoj edhe interesit tjerëve? Për botën është absurde. Është absurde sepse ajo nuk e ka përjetuar hirin e Zotit. Nuk e ka përjetuar, nuk e ka motivimin e duhur që folëm fillim. Siç ne kemi, nuk e ka përjetuar hirin e mahnitshëm që ngarë mist Perëndis. Të jemi bijtë të tij. Nuk e ka përjetuar faljen e Perëndis. Vetëm një zemër e tillë që e ka përjetuar këtë mund të përul veten dhe mund të çmoj tjetrin dhe interesin e tjetrit më shumë se të vetin. Dhe mbi këtë, Jezusi na kërkon të jemi në unitet. Jo mbi interesat tona personale, por mbi interesin tonë përbashkët, që thamë është ungjilli i tij. Tani në mbyllje, dua të them se unitetin e vërtet dhe të jetuarit të përbashkuar mund të përjetojnë vetëm ata që janë përbashkuar në Krishtin. Mund të jesh pjesë e shumë organizatave, organizimeve njerëzore, ku ka motive dhe qëllime të larta në sytë e botës. Bamirësi, çdo gjë tjetër. Mund të ndihmosh shumë njerëz. Mund të bësh shumë vepra të mira dhe fisnike. Por ta dish që kjo nuk do të ketë efekt në marrëdhënien tënde me Perëndin. I vetmi unitet që mund të shpëtojë shpirtrat tanë, që janë të përqarë nga mëkati, është uniteti që kemi në Krishtin. Vetëm me anë të besimit dhe bashkimit me të, ka shpëtim për shpirtrat tanë. Vetëm në veprën e tij shlysën krysh, ka shpagim për mëkatin tonë. Ne mund të bëjmë bamirësit më të mëdha, mund të organizojmë levizjet më të fuqishme njerëzore, për ndryshimet më të mëdha në jetët e njerëzve, por nuk do të mund të shlyeni mëkatin tonë dhe i Perëndis shenjtë. Ishte natë kryq vendi ku Krishti mundësoj që ne të bashkoheshim me Perëndin, i cili në birin e ti, thot fjalla Zotit, na adopton në unitetin e familjes ti, duke na bërë bitë e ti. Vetëm kështu mund të përjetosh dhe të shijosh unitetin e kishës ti, që është edhe vetë trupi Krishtit. Vëllezër e motra, thirrja për ju sot është që të jetojmë në unitet me njëri tjetrin. Kjo thirrje është një thirrje hyjnore dhe është shumë e rëndësishme edhe për ne sot. Vetë Jezusi, një natë para sa të kryqëzohej, duke ditur se çfarë priste, ai ju lut Atit. O Atë i shenjtë, i ruaj ata në emrin tënd, ata që më ke dhënë që të jenë një sikur se ne. Pyet e veten të lutem sot. Pse jam këtu në këtë kishë?
me këto njerëz këtu? Çfarë më lidh dhe më përbashkon me to? Nëse përgjigja është diçka tjetër, jashtë ungjilljes Jezu Krishtit dhe mbretërisë tij, atëherë më duhet të them se nuk je në unitet me kishën e tij. Ndërsa reflektoni për marrëdhënien që kemi me njëri tjetrin si kishë, si një familje e bashkuar në Krishtin, duhet të pyesim veten se a kemi njëjtën mendje? Zemrat tona a rrahin njësoj me të njëjtin ritëm, në harmoni? A kemi një qëllim dhe a udhëhiqemi ne nga e njëjta frymë? Kisha nuk është një organizim njerëzish ku secili mendon dhe vepron hesab vet. Edhe në fund ja, s'kam çfarë bëj, por shkoj kaloj 2-3 orë atje. Kisha është një trup i vetëm. Është një mendje, një zemër, një vullnet dhe ka një qëllim të vetëm, ungjillin e Jezu Krishtit. Zoti na mbajt një në Krishtin. Amen. Le të lutemi.